Domn Dorman. Ling, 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 ling. Turcii. Turcii. Ok, dar se la asta dur. Tiron. Si ja, po, ti, bërë. Tirana. Ta ulante. Ja, po ti 5, 4, 3, 2, 1, ja bune. 30 cëk, po 5, 4, 3, 2, 1. I bën pun, pa si zot një, dhe i kesh kamerës. Nuk sesh. Ja, dhe një me të një. Valla. Ha? Po vretaj. Bëj skuot. Bëj skuot. Bëj skuot, profesor. Bëj skuot. I bëj ma vush. Shto për që? Po këta i bënen... Ja, s'ma dha kohen. Në tre sekunde. Hajt edhe një arallu shkoj. Ani, ta shë ki 20 pumpa, 20 nuk e së lënë. A dën? A pranën? 20 së bëjmë i bëjmë. Ani, bëni dhej, pra, se u për. Haj, 15 i bëjmë. Ok, 15. Haj, 15. Kush 5 gjellë? Gëmë, këmi t'in gjej me gisht, ta kemi po vetë sekundat. Jo kështu me dekoncentru me folë. Me gërma i. Po që është një kafsh me të? Gërma i, Estonia. Të. Me i, a tha? Me i, i. A i, halem. A i të një? Estoni. E... E hangër? Shumë letë e ke, ove. Ja, së në vikatë. Guuu! Që u provë? Sa ka? Regjej ti, ratë. Hupi, hupi mu. 23. 24. 25. Jo, më s'ka dzeni. Emën. Ling. Kofshë së në gjurë. Ua, i ma fa, elefant, fa. Elbasan, elefant, elefant. 15 pumpa i ki. Nuk i pa. 15. E, në ta që ju në kësha më përgjë. Jo, bravat, larnja. E që është ishë një kafsh me të? Me të? E. Tigri. E, një jam. Ja këtë, më falë. Mikrofonin. Hajtë, hajtë, se e majune. Hec, hec. E në tavullin, se po zatit në tavullin. Një jam. 4, vërë, se i përgjë. 4, e përgjë. 5, 6, 7, 8, 9, Bëllë, se bëllë. Një mbjet. Një mbjet. Një mbjet. Një mbjet. 4 mbjet. 5 mbjet. 5 mbjet. A të menit mo. Shumë fjesht e ki. A të minë luj. Të minë luj. Në se më dohë, më bom. Qëta është ku shë ka? Ta është ka rëndë në gogët e kujtë, jo ta është në e kam. Ti e ke. Unë me thaj që të shkojnë, ha? Gjënë jo. Jo. Edhe në gjënë që të me gjisht, asë jënë. Rë. Rë. Robert. Rë. Qështë Robert? Emër, emër. Gjështë. Po ja, shtetë? Rëvanda. Qështë Rëvanda? Rëvanda. Rëvanda, në Afrikë, po. Shkëm ka me... 5 mëjtë. Qytetë, qytetë, rë. 7 mëjtë. 8 mëjtë. 9 mëjtë. Në Shqipëri? 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, Rogozhin, Rogozhin. Rubik, u këtë keqen Rubik. Rubik. Ose Rogozhin. Në Shqipëri më? Qyteta? Po. Rubik? Po më? Ta shpeti. Ose Rogozhin. Rubik, qytet në Shqipëri? Bashkia më vete. Së di jo. Sa kërë jetë? Vajtë. Hadi, hadi. Hadi. O, po. Ne, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. Këta është luje, luje. Njëse, ja fute e kësoj me në kukë. I bëni dhe për profesori. Në që një bëni? Bal, bal, bal. Bravo. Prap, po hupe, prap ke me bo. Ta shtegi. Së të quen këto. Së këtë e se, këm pas në vujë. Elhamja e për tash. Elhamen. Elhamen? Kështë e konë? Zgjede e shkrujnë. Shka dush? Gjënë të asë pëlluji? Zgjede e shkrujnë. Aha, në shkrujnë.